Pikturimi i vezëve të Pashkëve është një traditë shumë e dashur për familjet katolike. Zonja Veronika Prela në rrëfen se dikur ishte frikë të festoje Pashkët dhe me sa vështirësi i gjenin dhe realizonin ngjyrosjen e vezëve. Me ata rrethana që kishim mundësi, për mi njyshim 2, 3, sa me thanë sa për shej, edhe ata i ngjyroshim me bojën që ngjyheshin teshat, ose me lvere të qepëve. I zishim vët me ta dhe mershin atë ngjyrën me gjethe, i bashim si kur i kena bakta. Atëherë me thonë drejten se ka kena dhe frikë për me i ba, i kena ba në mënyrë të fshetë. Nuk i kena ba me ditë, na dhe lveret e vezve, i mladhshim për mos me derë të plehi për mu dalu. Kështu që i kanë kënë shumë vështirësi, nërsa sot është krejt ndryshe, është bukur. Ngjyrosja e vezëve është art më vete dhe mbart simbolikën e pranverës dhe dritës së diellit. Masi që i kena ly vët me gjeth, këta i bajmë lymjen me spërc. Tesh masi që janë tha 2 ngjyra që i ly me herën e parë, tesh kena ngjyrën e tretë për me ly. Në familjet ku festojnë Pashkët, veza është mbreti i tryezës, ndërsa lepuri kthehet në simbol të festës.